Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, kundër të tjera do të ndiqni. Një punonjëse e policisë së Kosovës ka shkaktuar krimin më të rëndë në familje. Ajo vrau 2 prindrit dhe 2 vëllezërit e saj, më pas qëlloi edhe vete në shtëpinë e tyre në Gjilan. Ende nuk vjen shkaqet që çuan në këtë tragjedi, por fqinjet thonë se shkak mund të jetë bërë një mosmarrëveshje për çështje prone. Shqipëria nuk do të jetë vetëm as në zbatimin e projektit të madh të rindërtimit. Komisioneri për zgjerimin tha se Bashkimi Evropian do të jetë i përfshirë në implementimin e fondeve dhe gjithçka do të bëhet sipas parimeve dhe rregullave të Brukselit. Procesi i riparimit të ndërtesave në Durrës ka nisur, por sot ndërtuesit janë ankuar se nuk kanë fuqi punëtore. Kryeministri Rama tha se për procesin e rindërtimit do të merren edhe punëtorë të huaj për të plotësuar nevojat. Forca e epidemisë së gripit në Shqipëri është duke rënë pasi arriti numër rekord të prekurish nga sëmundja stinore. Megjithatë, në shumë shkolla fëmijët po bëjnë mungesa, ndërsa klasat janë përgjysmuar. Një punonjëse e policisë së Kosovës ka shkaktuar krimin më të rëndë në familje. Ajo vrau 2 prindrit dhe 2 vëllezërit e saj, e më pas qëlloi edhe vete në shtëpinë e tyre në Gjilan. Ende nuk dihen shkaqet që çuan në këtë tragjedi, por fqinjet thonë se shkak mund të jetë bërë një mosmarrëveshje për çështje prone. Do të lidhemi tani me gazetaren tonë në Gjilan, Alberta Hashani. Alberta, mirëmbrëma. Cilat janë të rejat e fundit nga hetimet për këtë krim të rëndë në familjen Blaca, që për autore ka një punonjëse të policisë së Kosovës? Përshëndetje Monika, ne jemi këtu në lagjen bujanin të komunës së Gjilanit dhe jemi këtu pikërisht pranë shtëpisë familjes Blaca, ku edhe po dyshohet se është kryer krimi, siç e thatë edhe ju, nga punonjësja e policisë së Kosovës, më saktësisht policia Valdete Blaca. Para rreth 1 ore ekipet e mjekësisë ligjore kanë larguar trupat e 5 anëtarëve të familjes për t'i dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë, në mënyrë që të kryhen obduksionet dhe të vazhdojnë hetimet edhe nga ana e prokurorisë për të dhënë një pasqyrë apo një raport më të detajuar në lidhje me atë se çfarë mund të ketë çuar në kryerjen e këtij krimi. Sipas informacioneve jo zyrtare, policia një fjalë kishte probleme mendore, nga ajo se çfarë na është thënë, Inspektorati Policor i Kosovës kishte bërë një herë një rekomandim për suspendimin e saj nga puna, më pastaj për javë më parë, po i njëjti inspektorat kishte bërë një rekomandim tjetër, ku kishte kërkuar që policia Valdete Blaca të ulej në detyrë, më saktësisht të kalonte në staf civil për pranimin e thirrjeve nga qytetarët drejtuar policisë së Kosovës, pozitë në të cilën, siç na është, nuk nevojitet që të ketë armë. Megjithatë, nga ajo se çfarë kanë thënë, pra fqinjet e familjes kanë treguar një pjesë e tyre, pra që ajo nuk ka pasur probleme, nuk kanë besuar që të ketë pasur probleme mendore. Megjithatë, është thënë se vllai i saj i madhi ka tentuar një herë ta vras veten duke udhëhedhur nga shtëpia mbrapa nesh, do herë këto informacione të dhëna nga fqinjet e tyre. Megjithatë, se policia e Kosovës nuk ka dhënë shumë informacione, madje nuk ka dhënë as informacione se sa vite punon ajo në polici, nuk ka treguar kur është pyetur nga gazetarët zëdhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Gjilanit, Ismet Hashani, nëse ajo është suspenduar më herët ose lidhur me rekomandimet e lëshuara nga Inspektorati Policor i Kosovës, pa ata janë kujdesur që të jenë tejet të rezervuar deri në përfundimin e hetimeve në mënyrë që të lëshohet raporti përfundimtar nga ana e prokurorisë. Prokurori i rastit, Arben Kadriu, në një prononcim të shkurtër që e ka dhënë, vetëm e kanë konfirmuar se është zyrtare policore dhe se krimi është kryer rreth orës 13 dhe është bërë pikërisht me armën zyrtare, të cilën e kishte në posedim policia në fjalë. Në vendin e ngjarjes ka dalur edhe kryetari i komunës
Sotri Lutfi Haziri për të shprehur ngushëllime familjarëve të tjerë të familjes së shuar sot familjes Bllaca, natyrisht se kjo është një situatë mjaft e rëndë, pra e cila e ka prekur jo vetëm komunën e Gjilanit, por dhe gjithë Kosovën, pasi është shuar një familje dhe në këtë mënyrë kryetari Haziri ka thënë se në ditën kur do të bëhet varrimi i tyre në komunën e Gjilanit do të jetë ditëzie dhe u ka ofruar për kraje atyre për çfarë do llojin nevoje që do të kenë lidhur me procedurat e varimit dhe ceremoninë e varimit. Mirë, Alberta, unë falenderoj për këtë informacionet, e sigurisht do të ndjekësh nga afër këtë ngjarje me gjithë dinamikën e saj e do të na informosh në orët në vazhdim. Ishte Alberta Shani drejt për drejt nga Gjilani. Shqipëri, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Topvischannel.tv, të parët për shqiptarët. Shqipëria nuk do t'jetë vetëm as në zbatimin e projektit të madh të rindërtimit. Komisioneri për zgjerimin tha se Bashkimi Evropian do t'jeti përfshirë në implementimin e fondeve dhe gjithçka do të bëhet sipas parimeve dhe rregullave të Brukselit. Ndjekim Muhamet Veliu. Mbledhja e 1.15 miliard euro për rindërtim në Shqipëri është komentuar gjërësisht nga mediat këtu në Bruksel, si një surprizë, duke theksuar se kjo u bë e mundur fal lidershipit të ri të presidentes Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen. Ndërkohë, sfida e Bashkimit Evropian dhe qeverisë shqiptare mbetet mirë menaxhimi i fondeve për të shkuar tek njerëzit në nevojë. Korrupsion nuk do të ketë dhe nuk do të tolerohet. Ne do të jemi të përfshirë në implementimin dhe është shumë e qartë se ku janë nevojat më të mëdha, në sektorin e strehimit dhe ndërtesat publike. Aty do të fokusohemi edhe ne, dhe sigurisht që nëse do të mundemi të modernizojmë këtë rajon në Shqipëri, do ta bëjmë këtë. Por siç thash, ne do të jemi shumë të përfshirë në implementimin e fondeve dhe do të sigurojmë që të gjitha parimet dhe rregullat tona të respektohen. Brenda Bashkimit Evropian nuk ka munguar zhgënjimi për ndihmën modeste prej $5 milion dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përballë asaj të Italisë, një vend në recesion, por që dha 65 milion euro. Ndërsa kryeministri Edi Rama tha se diçka magjike ndodhi në këtë konferencë, një zyrtar i Komisionit Evropian i tha Top Channel se të tilla konferenca duan 6 muaj të organizohen dhe se ne e bëm në 6 javë. Zërave skeptik brenda Bashkimit Evropian se përse duhej kjo konferencë, ju tha se Shqipëria është në Europë dhe nuk do të lihet vetëm. Muhamet Veliu, Top Channel, Bruksel. Ndërkohë që qeveria shqiptare dhe donatorët kanë nënshkruar marrëveshje të cilat listojnë disa rregulla për mënyrën se si do të përdoren fondet e grumbulluara. Banesat e ndërtuara me paratë e donacioneve do të zbatojnë kodet europiane të sigurisë dhe standardet më maksimale të cilësisë. Qeveria shqiptare dhe donatorët kanë nënshkruar një deklaratë mirëkuptimi e cila liston një sër parimesh se si do të përdoren fondet e grumbulluara nga donatorët si ndihmë ndaj Shqipërisë. Sipas deklaratës, i gjithë programi kombëtar i rindërtimit duhet të jetë transparent. Kriteret e tenderit për ndërtimin e banesave, menaxhimi financiar dhe kontrolli i fondeve duhet përcaktohen në mënyrë të qartë përpara zhvillimit të garës. Po kështu në dokument saktësohet se përzgjedhja e familjeve që përfitojnë banesë duhet bëhet mbi kritere të mirë përcaktuara dhe do të jetë hapur për verifikime dhe nga institucionet e pavarura përfshirë donatorët. Në dokument qeveria ka rënë dakord që procesi i rindërtimit të banesave do të udhëhiqet nga pjesëmarrja e banorëve përfitues. Çdo vendim duhet të merret në konsultim me banorët, veçanërisht në ndërtimin e pallateve të cilët përfshin shumë familje. Një ditë më parë, donatorët mobilizuan 1.15 miliard euro si ndihmë për të rimëkëmbur Shqipërinë nga dëmët e tërmetit të 26 nëntorit. Sipas të dhënave paraprake ende të pazyrtarizuara përfundimisht, paketa e financimit përfshin 800 milion euro kredi të buta dhe 300 milion euro grante falas. Të gjitha këto para do të përdoren për rindërtimin e banesave të shkatruara nga tërmeti, veprave publike të dëmtuara dhe rimëkëmbjen ekonomike të vendit. Në konferencën e donatorëve në Bruksel, Shqipëria mori disa lajme të mira. Premtimi i kaq shumë parave për programin e rindërtimit është edhe një mundësi e mirë për gjallërimin e ekonomisë, por ka edhe një përfitim shumë të fortë politik që lidhet me dritën pozitive në të cilën vendi ynë u vendos. Ndërsa pret edhe një herë tjetër një vendim për hapjen e bisedimeve për anëtarësim në Bashkimin Evropian. 1.15 miliard euro premtime që mori Shqipëria në konferencën e donatorëve organizuar në Bruksel e vun vendin tonë në një dritë tërësisht të ndryshme dhe shumë pozitive.
Konferenca Bashk për Shqipërinë ishte organizuar nga Bashkimi Evropian, por pjesëmarrësit ishin nga e gjithë bota. Gjithsej 100 shtete që u bën bashk për të ndihmuar rindërtimin e Shqipërisë nga tërmeti. Për herë të parë ndodhi që të bëheshin bashk për një qëllim të tillë vendet e Bashkimit Evropian, por dhe ato arabe, aziatike dhe amerikane. Shqipëria nga kjo konferencë arriti të fitonte në disa aspekte. E para ajo për të cilën u mblodhen, mbështetjen direkte ekonomike dhe financiare për të përballuar faturën e rëndë të rindërtimit të vendit. Tërmeti 26 nëntorit shkaktoi një kosto rreth 1 miliard euro në shkatrime direkte në banesa dhe objekte sociale dhe infrastrukture, ndikim në rënien e rritjes ekonomike që mund të zgjas. Shifra e konsiderueshme e parave do të shërbej për rindërtimin, strehimin e mbi 20.000 personave të prekur direkt. Kjo shumë e madhe parashe e injektuar në ekonominë shqiptare do të ketë efektin e saj direkt në gjallërimin e ekonomisë, e cila po frenonte. Programi i rindërtimit do të jetë investimi më i madh në ekonomi, që do të hapë shumë vende pune. Përfitimi tjetër është vendosja e Shqipërisë në një pozicion shumë më pozitiv në arenën ndërkombëtare. Efekti pritet të shihet së shpejti kur të diskutohet raporti i ri për Shqipërinë nga Komisioni Evropian. Një opinion pozitiv ndaj Shqipërisë është një shans i mirë për të rikuperuar tërmetin e fortë që Shqipëria pësoi me refuzimin e hapjes së bisedimeve për anëtarësim në BE. Procesi i riparimit të ndërtesave në Durrës ka nisur, por sot ndërtuesit janë ankuar se nuk kanë fuqi punëtore. Kryeministri Edi Rama tha se për procesin e rindërtimit do të merren edhe punëtor të huaj për të plotësuar nevojat. I sapo kthyer nga Brukseli, Edi Rama lajmëroi se nga të huajt nuk do të marrin vetëm thesin e parave për rindërtim, por edhe kraun e punës. Kryeministri pas konferencës së donatorëve u shfaq në Durrës, në një pallat në rikonstruktim, ku u has me ankesën për mungesë punëtorësh ndërtimi. Duan punë, po kur vjen puna për punë, mirë që duan punë shteti, po edhe kur thua hajde kualifikoheni, ne jo të gjithë janë. Megjithatë, ne kemi kaluar ligjin e shtit për të lehtësuar maksimalisht sjelljen e fuqisë punëtore nga jashtë. Sado absurde që duket, po ky është fakti. Krahas punëtorëve të huaj, të cilët do të vinë nga jashtë, Kryeministri kërkoi edhe angazhimin e punonjësve të ndërmarrjeve të bashkisë, për të cilët kërkoi dy punësim. Janë punëtorë ndërmarrësh, paguhen si punëtorë ndërmarrësh, këta janë gati të paguhen rrogën që këta paguhen, ata le të marrin më shumë po, ta bëjmë në kushtet e rindërtimit. Me punëtorët e ndërmarrjeve. Kjo s'ka kuptim, punëtorët e ndërmarrjeve kanë detyrë të punojnë tik dhe të marrin rrogë më të madhe. Mungesën e dëshirës për të punuar në ndërtim, Rama evidentoi edhe lajth me disa të rinj. Pa punë, po hajde pra puno këtu, hajde, ja këtu. Po pse që do t'i të punosh, do të punosh doganier? Doganier? Ja, ke marru shkollë. Jurist. Në Durrës vijon faza e parë e rindërtimit, ku brenda muajit mars pritet të restaurohen 1859 apartamenta. Familja Subashi në Lëkesh të Shjakut mbeti i panjës 3 pas tërmetit shkatrimtar të 26 nëntorit të shkuar. Tashmë, për familjen me 11 anëtar, ka nisur të ndërtohet shtëpia e re me fondet e mbledhura nga gazetari Marin Mema dhe rënjët shqiptare. Halil Subashi po përjeton një gëzim aq të madh sa sipas tij fjalët nuk ja shprehin dot. Pas dhembjes që provoi kur tërmeti i ktheu në të pabanueshme shtëpinë e tij dhe të djemve. Toka e Subashve në Likesh të Shjakut është kthyer në kantierë ndërtimi. Punohet me intensitet dhe cilësi ndaj 3 shtëpit që po ndërtohen aty me fondet e mbledhura nga gazetari Marin Mema dhe Fondacioni Rrënjë Shqiptare kanë marrë formë. Unë kam i kënaqësi të madhe kur i shoh të shtëpia që po ndërtohen. Shumë i dhurata madhe. Sa që nuk shkoj dhe mene se tishe. Shumë mirë, unë jehem shumë i kënaqë. Shumë i kënaqë, domethënë na u dhon një i dhuratë shumë e madhe. Vetëm pak metra më tutje ndodhet çadra ku 3 familjet Subashi janë strehuar. Jetojnë me çadrën me. Shumë dobë në fakt, po dhe që shpëtova për rrezikut, nuk pa quj hiç zar. Kur shoh edhe shtëpinë për shembull, jam i kënaqur me. Se kanë arrinë heksho e çadrës. Se kishit provuar ndonjë? Pra si një herë kemi provuar. Ftofti. Shinët. Është koha për të shijuar frutet e solidaritetit dhe bujarisë treguar me njëherë pas fatkeqësisë që i goditi me tërmetin e 26 nëntorit. Halili dhe djemtë e tij bashkë me familjet janë mirënjohës pafund për çdo që dhuroi para për të dëmtuarit nga tërmeti, veçanërisht për Marin Memën dhe rrënjët shqiptare që po bëjnë realitet atë që nuk kishin mundur dot ta ndërrojnë.
Pasi e priti në zyrë në mëngjes kryetarin e Partisë Demokratike, presidenti Ilir Meta deklaroi se grushtin e shtetit, për të cilin akuzon mazhorancën, do ta shpartallojë me dekrete. Ndërkohë Lulzim Basha mblodhi aleatët pas këtij takimi me Metën dhe tha se rotacioni në vend është i pashmangshëm. Në betejën kundër asaj që e cilëson si grusht shteti të rilindjes ndaj drejtësisë, Ilir Meta thirri në ndihmë dhe Lulzim Bashën me aleatët e tij opozitar. Kryedemokrati ju përgjigj menjëherë thirrjes së presidentit, duke njohur edhe drejtuesit e tjerë të opozitës me shqetësimin e kreut të shtetit. Presidenti i Republikës më ka njohur me tjera fakte dhe prova tronditëse, është ashtu siç e cilëson dhe Presidenti i Republikës, një grusht i pastër institucional shteti. Nuk bëhet me të vërtetë me ushtri me tanke, po bëhet me shërbëtor të bindur të qeverisë në organet e reja të drejtësisë. Lulzim Basha foli me gjuhën e Ilir Metës, i cili përmes dhënësit të tij paralajmëroi socialistët se bashkë me popullin do të shpërndajë parlamentin. Do të marrim çdo vendim si opozit, duke i bërë thirrje çdo qytetari që hapa të tillë që shkatrojnë themelin e demokracisë, kushtetutën, të ndeshen me bashkimin më të madh qytetar dhe me rezistencën më të madhe qytetare. Por ne ky parlament është shpërndar me 18 shkurt të vitit 2019. Ilir Meta në takimin me kryedemokratin foli për shpartallim me disa dekrete të grushtit të shtetit, ndërsa Lulzim Basha për rotacion të pashmangshëm. Edi Rama i ka bërë hesapet gabim, ja kam thënë para një muaji, po ja përsëris, nuk ka forcë mbi tokë ta ndalë rotacionin. Unë mbetemi përkushtuar që procesin ta përfundoj me mjete politike. Do të bëj gjithçka që kjo të vi me koston më të vogël për shqiptarët. Por bashkimi ynë do të jetë i madh, do të jetë i pandalshëm, do t'i tregoj vendin secilit prej asaj duzine të qelbur, hajdutësh dhe kriminalësh që mendojnë që me makinacione dhe me paratë të drogës dhe të krimit do të ndalin rotacionin. Pas takimit me Basha në SPAK mbërriti kallëzimi shtesë për kreun e KED-s Ardian Dvorani me firmën e presidentit. Edhe pse vijon të jetë ende në arati, dosja ish kryebashkiakut socialist të Vorrës, Agim Kajmaku, kaloi në gjykat. Prokuroria ndaj tij ka ngritur 3 akuza. Dosja Agim Kajmakut ish kryebashkiakut të Vorrës, i cili është ende në kërkim policor, kaloi për gjykim. Vendimi u dha pas ditën e së martës nga gjykata penale e Tiranës, pavarësisht kërkesës së avokatit Kajmakut, Isuf Sheu, i cili kishte kërkuar pushim të çështjes. Ndaj Kajmakut janë ngritur 3 akuza, ajo e falsifikimit të formularit të dekriminalizimit, pasi faktin që ai kishte qenë i dënuar në Greqi nuk e kishte raportuar. Po ashtu ndaj tij rëndon edhe akuza e ushtrimit të funksioneve pas dhënies fund të tyre. Pasi ditën e fundit kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i ndërpreu mandatin, ai shkarkoi 2 kryetarët e bashkisë. Në të njëjtën ditë, në vend të tyre ai emëroi kryetar Gentian Picari. Akuza e tretë është ajo e falsifikimit të dokumenteve shtetërore. Dosja e Kajmakut në gjykim do të kalojë me të 3 akuzat të pandryshuara. Vitin që shkoi gjykata dha masën e sigurisë arrest me burg në mungesë ndaj Agim Kajmakut, të cilin policia ende nuk e ka gjetur se ku fshihet. Forca e epidemisë së gripit në Shqipëri është duke rënë, pasi arriti numër rekord të prekurish nga sëmundja stinore. Ndonë se vijojmë të jemi në epidemi gripi, numri i rasteve të prekura nga infeksionet respiratore tani më ka filluar të ulet. Ashtu sikur se duket edhe në grafik me vizën me të kuqe, por sërish krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, këtë vit ka një rritje me 7%. Ndërkohë, qendrat shëndetësore kanë një numër të lartë fëmijësh të cilët paraqiten me temperaturë të lartë dhe po kështu shërbimi i urgjencës në pediatri, pasi prindrit sapo konstatojnë temperaturë mbi 38 gradë, i drejtohen spitalit. Kur fare mirë, thon mjekët, mund ta menaxhojnë në shtëpi duke ruajtur fëmijën të mos bjerë në kontakt me viroza të tjera kur shkojnë e presin në radhë në QSUT. Ndërkohë që ne i kemi dhënë ulsin e temperaturës, temperatura rritet, sepse vetë paracetamoli dhe ibuprofeni do një kohë që të përthithet, pastaj të fillojë të veprojë. Kështu që brenda orës nga marrja e paracetamolit dhe ibuprofenit ne mund të kapim vlerë të lartë të temperaturës. Përveç ulsit të temperaturës që i dham, ne do bëjmë një zhveshje të bebit nga rrobat sa më holl, sikur dhe me një badi ose vetëm me pelen. Mos jetë ambienti shumë i nxehtë, po të jetë i ngrohtë, mund ta ndihmojmë me një dush me ujë pak më të vakët, duke e mbajtur për një kohë më të gjatë, ose kompresa në të gjithë trupin. Dhe kjo jo vetëm për bebet, por edhe për fëmijë më të rritur, pasi fëmijët dhe të moshuarit kanë qenë më të prekurit nga 2 tipet e gripit, por dhe virozat e shumta që qarkullojnë. Madje shpesh prindrit janë të shqetësuar se pasi ka kaluar një situatë gripale, fëmia sëmuret sërish, por mjekët shpjegojnë se ai bie në kontakt me një tjetër viroz, por thjesht mund të bëjnë kujdes me temperaturën, të cilët mund ta menaxhojnë duke kombinuar paracetamolin me ibuprofenin. Menaxhimi i situatës është marrja e shpeshtë e temperaturës, dhënia e ulësve të temperaturës në temperaturë 38.5 gradë, ndjekja në vazhdim,
mbajtja e ambientit sa më të freskët dhe të mos i ka paniku në momentin që temperaturat janë kaq të larta. Në rast se temperatura zjat më shumë se 24-48 orë dhe prindi sheh që kemi një vlerë të lartë të temperaturës, do rekomandoja një konsultë te mjeku pediatër. Javën që vjen, numri të prekurve nga infeksionet respiratore pritet të ulet edhe më, por kujdesi duhet të vazhdojë pasi një mot me diell dhe luhatjet e temperaturave gjatë mëngjeseve dhe darkave shkaktojnë rrufthe e temperaturë nëse nuk vishemi si duhet, shpjegojnë mjekët. E ndërkohë që gripi ka prekur edhe mosha të vogla, kohët e fundit sidomos në shkolla ka pasur mungesa të nxënësve. Ndjekim Kristi Gongon. Gripi ka prekur grup moshën e fëmijëve, jo vetëm të rriturit, për shkak edhe të imunitetit të tyre të dobët. Kjo ka ndikuar drejt për së drejti si rrjedhoi edhe për mungesën e nxënësve në shkolla. Kryesisht kanë qenë fëmijët e arsimit fillor, të cilët kanë munguar më së shumti në klasa. Në zyrën vendore arsimore Tiranë janë gjithsej 198 institucione arsimore parauniversitare. Me një total nxënësh 93.072 nxënës. Ndërkohë që këto ditë duke filluar nga djeta sot, niveli i mungesave varion nga 1.500 deri në 1.729 nxënës. Pra çka do thotë që nuk është një shifër për të shqetësuar, që i bie mesatarisht të 8 nxënës për klasë. Mungesat e nxënësve bien në sy edhe në grupet e përbashkëta të klasave të ndryshme në WhatsApp, ku prindërit kanë lajmëruar mësuesit kujdestar se fëmia e tyre nuk do të shkojnë në shkollë, se është sëmur me temperaturë apo që ka kaluar natën në urgjencë. Nga ana tjetër ka edhe mësues të cilët janë prekur nga gripi. Megjithatë, kjo nuk është shqetësuese për zhvillimin e procesit mësimor. Këto ditë numri i mësuesve që mungojnë varion në shifra 60-72 mësues, çka i bie rreth 2 mësues për shkollë. Pra që nuk është një shifër shqetësuese për ne. Në 4 prill të gjithë mësuesit që kanë plotësuar vjetërsinë e punës në arsimin parauniversitar do t'i nënshtrojnë një testimi. Të gjithë mësuesit të cilët kanë plotësuar vjetërsinë e punës në arsimin parauniversitar do t'i nënshtrohen testimit më datë 4 prill. Në këtë provim ka të drejtë të marrë pjesë çdo arsimtar që në fund të dhjetorit të 2019-s ka mbushur 5 vite punë për të zotëruar titullin mësuesi kualifikuar. Ndërsa mësuesit me eksperiencë 10 vjeçare do të testohen për kategorinë mësues specialist dhe ata me vjetërsi 20 vjeçare për të kualifikuar si mësues mjeshtër. Testi i kualifikimit është i përbërë dhe ai nga 2 pjesë, është pjesa që ne e konsiderojmë pjesa e formimit të përgjithshëm të mësuesit, madje ka pyetje nga drejtshkrimi i gjuhës shqipe. Pastaj vjen pjesa e formimit shkencor të mësuesit, ku ai fokusohet tek lënda e tij dhe te profili. Pjesëmarrja nuk është e detyrueshme, megjithatë dëshira e arsimtarëve për të rritur profesionalisht është e madhe, si dhe ka një përfitim të vogël monetar. Ka edhe rritje rroge, pa diskutim, edhe në kategorinë e 5 viteve është 5% e rrogës dhe pastaj shtohet në 10% deri në 15% të rrogës. Procesi i kualifikimit të mësuesve është i përvitshëm. Në bazë të pikëve të dosjeve që kanë dorëzuar si të testit, ata vlerësohen me shkëlqyer, shumë mirë dhe dobët. Rreth 3.000 mësues marrin pjesë në procesin e kualifikimit. Dhe në vitin e kaluar 93% e tyre e kaluan me sukses, pra përfituan kategorinë e kualifikimit, ndërkohë që 7% e tyre nuk e fituan. 6% e mësuesve janë ne i quajmë në nivelin shkëlqyeshëm. Dhe pastaj 40% janë në nivelin shumë mirë, rreth, dhe 39% janë në nivelin mirë. Pavarësisht rezultateve negative, 7% e mësuesve që nuk u kualifikuan vjet nuk kanë pasur penalizime, referuar udhëzimit të Ministrisë së Arsimit, si dhe kanë të drejtë të ritestohen vitin pasardhës. Nëse mësuesi në testim gjithmonë merr dobët, ai ka të drejtë të futet deri në 3 herë. Dhe më pas nuk ka të drejtë të hyjë në procesin e kualifikimit. Nuk humb vendin e punës. Nuk ka lidhje kjo për momentin. Autoriteti i informimit të dosjeve të sigurimit të shtetit thot se ka rreth 50.000 dosje dhe fashikuj për një periudhë gjysmë shekulli për të gjithë ata që u arratisën nga Shqipëria gjatë sistemit komunist. Disa prej tyre do të bëhen publike për opinionin. Ndjekim Jetona Koçibellin. Në fillim të viteve 90 nga vetë sigurimi i shtetit u identifikuan mbi 13.000 të arratisur, nga këta të arratisur politik, diversant, siç ne rëndomi quajmë pavarësisht se ky ngelet ende një term diskriminues, apo edhe organizata politike. Për herë të parë një konferencë shkencore që do të mbahet të mërkurën Autoriteti i Hapjes së Dosjeve në bashkëpunim me Arkivin e Ministrisë së Jashtme dhe institucionet të tjera vënë në dispozicion mbi 90.000 dokumente, të cilat rrëfejnë pikërisht këtë aktivitet.
Qëllimi është që për herë të parë po ashtu të hidhen dritë mbi disa mite që deri më tani janë rezultuar si të paprekshme. Konferenca ka një trup shumë serioze dhe prestigjioze, njerëz me ndikim studius të rëndësishëm, që do trajtojnë aspektet e ndryshme, qoftë njerëzore, qoftë edhe aktivitetin politik dhe jo politik, paramilitar, që është zhvilluar nga qendrat ndryshme të politikës, të shërbimeve të inteligjencës, për cilët ka filluar një debat dhe po bëhet goxha një debat që krahason narrativën e vjetër të sigurimit të shtetit përmes librave dhe filmave të prodhuar në atë kohë dhe ngjarjeve reale përmes zërit të viktimave, zërit familjarëve të protagonistëve. Në Shqipëri, drejtuesit e lartë të regjimit i konsideruan emigrantët politik shqiptar si tradhtar të adeut për shkak të qëndrimeve që kishin mbajtur gjatë luftës së dytë botërore, angazhimit të tyre me shërbimet e huaja të inteligjencës apo kundërshtisë ndaj regjimit. Në emigracion shumë prej tyre është ndërruar në zëra të spikatur në jetën akademike dhe nuk reshtën duke ngritur zërin kundër totalitarizmit shqiptar. Pjesa më që ne duhet ta dëshmojmë nesër me dokumentacion më tepër është pjesa e operacionit rollback, ku janë vitet 45-55, ku bë përpjekje që këto emigrantë jashtë vendit, jo vetëm nga Shqipëria, por që vendet e lindjes, të përdoreshin për një tentativë për përmbysjen e regjimeve komuniste të vendosura me forcë. Por Shqipëria ishte në provat e para të këtij operacioni. Mbi veprimtarinë e emigracionit politik shqiptar ende nuk ka botime akademike serioze. Gjithashtu nuk dihet nëse ka raste kur këta të arratisur janë angazhuar në operacione pro sigurimit të shtetit. Gjatë kësaj kohe vetëm në Tiranë survejoheshin rreth 370 familja nga sigurimi lidhur me çështjen e emigracionit politik. Taksa 100% ndaloi ndarjen e Kosovës dhe vendosja e saj për mallrat serbe u mbështet nga një vend i fuqishëm perëndimor. Këtë e deklaroi presidenti serb Aleksandar Vučić, sipas të cilit në marrëveshje nuk ka qenë vetëm veri i Kosovës, por edhe ana morava. Këtë e pohuan në Prishtinë edhe zyrtarët e AK-s, partisë së ish kryeministrit Ramush Haradinaj, i cili vendosi taksën ndaj Serbisë. Ndjekim Alberta Hashanin. Presidenti sërb Aleksandar Vučić për herë të parë ka pranuar se vendosja e taksës 100% nga Kosova ka parandaluar arritjen e marrëveshjes për ndarjen e kësaj të fundit, me të cilën Serbia do të merrte jo vetëm veriun, por edhe ana moravën. Në një intervistë për një medium serb, Vučić ka deklaruar se vendosja e taksës është bërë me përkraje në një vendi të fuqishëm perëndimor. Ai ka thënë se ky ka qenë shansi më i madh për Serbinë, por është humbur. Edhe në Kosovë të njëjtën e kam pohuar edhe antar të partisë së Ramush Haradinajt, AK-s, por pa treguar se kush qëndron mbrapa. Taksa, reciprociteti janë masa normale të politikës jashtë me çdo vendi dhe kërkush s'ka drejt me u përzi. Por ne si jemi shtet normal, se kemi një sovranitet domethënë jo të plot, kemi një sovranitet ende të mbikëqyrur dhe të kurrëzuar edhe të ndihmuar, prandaj na u ka paraqit ky problem. Thotë Kosova nuk është pengesë e dialogut, nuk ka qenë Serbia ajo, e cila ka qitë kushte dhe hapon për e thojnë që kanë pas pretendime territoriale, por që taksa ja u pamundësoj realizimin e agendave të cilat ata tash ndoshta i kanë vetëm në kry. Por çështja e taksës vazhdon të ndaj politikën kosovare. Derisa opozita e re është kundër heqjes, qeveria e re është e vendosur ta heqat dhe ta zëvendësoj me reciprocitet, por siç kanë thënë të mundësohet rinisja e dialogut. Nëse Amerika është kundër reciprocitetit, atëherë nga një krizë e taksës po futëm në krizën tjetër, krizën e reciprocitetit. Nëse me të vërtetë vënohet reciprociteti në kundërshtim me kërkesat e SBA-ve, atëherë ne jemi me një krizë të heshtër ndërkombëtare, prapë po vim te pika ku kemi qenë me anë të taksës. Ne kemi deklaruar reciprocitetin i cili do të vendoset, por do të vendoset ashtu që të mos pengoj sërish bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkia Ndërkombëtare, në veçanti nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, në gjitha aspektet e marrëdhënieve ekonomike, ndërfshënësore, ndërkombëtare, bilaterale e multilaterale, ku Serbia nuk e njeh Kosovën, Kosova nuk do të njeh Serbinë. Pra, do të kemi një reciprocitet i cili do të jetë reciprocitet gradual, por total. Dialogu Kosovë-Serbi pritet të rinisë shumë shpejt, por kësaj radhe jo vetëm me përfaqësimin e Bashkimit Evropian, por edhe Amerikës. Alberta Hashani, Top Channel, Prishtinë.